Sot kemi dorëzuar pranë Prokurorisë Speciale, ashtu siç kemi paralajmëruar edhe më përparë, ndaj zotit Belizar Jezerci, kallëzim penal me dyshimin e kryerjes veprave penale, nxitje e përçarjes dhe mosdurimit dhe shtytje në kryerjen e veprave terroriste, meqenëse i njëjti në vazhdimësi, mirëpo veçanarisht me qëndrimin e tij publik në rrjetin e tij social në Facebook, me statusin e fundit ku bën thirrje për shfarosjen, përkatësisht spastrimin etnik të gjithë muslimanëve shqiptarë nga territoret e Dardanisë, ashtu siç i thotë ai, duke marrur për shembull dhe model të duhur frymën e sotme e cila është duke ndodhur në Iran dhe duke marrur për shembull Spanjën dhe Greqinë, të cilat në mesjetë, përkatësisht Spanja në vitet 1400-1500 e spastron komplet territorin e saj nga muslimanët dhe hebrejtë, kurse Greqia në vitin 1145 spastron etnikisht territorin nga gjithë muslimanët, veçanërisht nga shqiptarët e etnisë çame, të cilët dëbohen masovikisht nga të shtëpitë e tyre dhe persekutohen dhe vriten. Kjo është një akt i paprecedent, një çmenduri e cila i ka kaluar nivelet e lirisë shprehjes dhe e cila në një shoqëri të tillë që me kushtetutë do duhej që liria e shprehjes përcaktohet që liria e shprehjes kufizohet Në raste që ajo bie ndesh me sigurinë publike dhe interesin publik, ky zotëri ka ka vepruar kësisoj duke nxitur dhe duke bërë thirrje masive për largimin e e e popullatës muslimane shqiptare nga territoret e Iliridës. Kjo kjo ky kallëzim penal është shembull dhe model që ne nuk do ndalemi dhe jo vetëm ndaj këtij, po dhe në gjithë atyre provokatorëve tjerë të Serbisë, që janë pjesë e lëvizjes për rikthim, përkatësisht lëvizjes Deçanit, të cilët në vazhdimësi tentojnë që të provokojnë dhe nxisin urrejtje dhe përçarje ndërfetare dhe ndëretnike në mesin e shqiptarëve, do, do t'i bëjmë me dije që ne do t'i shfrytëzojmë gjitha mundësitë ligjore dhe do të parashtrojmë çdo herë kallëzim penal ndaj tyre, ngase të njëjtit nuk duhet të tolerohen në një shoqëri kur toleranca fetare, bashkëjetesa dhe harmonia në mes popullit shqiptar të feve të ndryshme ka ekzistuar historikisht dhe përkundër përpjekjeve historike të Serbisë dhe armiqve tanë që të nxisin përçarje mbi baza fetare, duke sponsor, cilat kanë qenë sponsorizuara edhe nga shtetet evropiane në historinë e e kombit tonë, Ne do t'i bëjmë me dije që nuk do të lejojmë dhe do të shfrytëzojmë çdo mjet të mundshëm që të njëjtit të mos përçajnë popullin tonë. Ky kjo ky kallëzim penal është edhe ë ë edhe një lloj veprimi ndaj prokurorisë speciale, e cila aq sa është prokurori e cila kujdeset për vendosjen e drejtësisë, po ashtu është institucion i cila ushtron shumë më shumë politikë se sa në realitet drejtësi, sepse në këto raste, në rastet kur individë të caktuar të përkatësisë muslimane shkruajnë statusa dhe nxisin urrejtje pa i arsyetuar, pa të drejtë ndaj individëve të caktuar ose grupe të caktuara, menjëherë arrestohen dhe menjëherë iniciohet procedura sipas detyrës zyrtare, kurse ndaj grupit Deçanit, ky institucion ka politikë selektive, pra nuk mban drejtësi dhe i, vë, i vënon vesh në lesh dhe nuk i intereson fare dhe i mbyll gjitha dosjet dhe nuk merr asnjë lloj veprimi të shpejt, duke ditur që ky rast është një rast i paprecedent ku bëhet thirrje për shfarosjen, përkatësisht spastrimin etnik të gjithë popullatës muslimane shqiptare. Ne i bëjmë thirrje prokurorisë speciale që ta luan, ta kryen detyrën e saj që ja përcakton kushtetuta dhe ligji dhe të të marrë veprimet e duhura dhe të presim drejtësi prej saj, përkatësisht aktakuzë, në mënyrë që të mos e humbin besimin qytetarët e Republikës se ky institucion është më shumë politik se sa institucion i drejtësisë. Faleminderit shumë. A prisni ju prej këtij institucioni që veçse hodhët akuza që do të reagojë edhe pas këtij kallëzimi penal? Ne presim që ky institucion, duke ditur që i kemi dorëzuar dikun afër 25 prova materiale përkatësisht qëndrime të të zotëriut Belizar dhe qëndrimeve të përgjithshme të cilat janë të organizuara dhe të sinkronizuara të lëvizjes Deçanit, presim që prokuroria speciale ashtu siç e ka zellin në çështjet të cilat janë ndaj pushtetit sot aktual dhe ministrave shumë shpesh me të drejtë, do duhej që ta kishte zellin e ndaj kësaj çështje, duke ditur që kjo është një çështje shumë e ndjeshme për popullin tonë dhe një pjesë të popullit, ngase është identiteti të cilin ne vetë e kemi zgjedhur dhe në këtë rast do duhej që të mos e humb besimin. Presim që Prokuroria Speciale të marrë masat e menjëhershme dhe ne kemi kërkuar që edhe të paraburgoset i njëjti përkatësisht caktohen edhe ndër njërën nga masat e, e sigurimit të pandehurit deri gjatë zhvillimit të procedurës për arsye se në rast se i njëjti tolerohet, jam i bindur që do të vazhdojnë jo vetëm me këtë intensitet, po dhe me një intensitet më të ashpër, sepse kjo është një politikë e sponsorizuar nga ana e Serbisë dhe armiqve të vendit tonë që përmes këtyre grupeve të këtyre ateistëve ideologjikë enveristë, të cilët e pretendojnë veten si baballarë të kombit, të nxisin sa më shumë përçarje në mesin e popullit tonë, kur populli jonë është shumë komod me njani tjetrin dhe na e dimë që armiqtë i kem të jashtëm dhe nuk i kem brendshëm. Faleminderit juve.